Lëvizjen e Kosovës për ditën e njëjtë parashikohet të përshkohet nga një moti qëndrueshëm dhe me diell. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 19 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 36 gradë Celsius. Era do të fryrë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare, 1 deri në 3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovic 20 deri 30 gradë Celsius, Podujev 19 deri 29 gradë Celsius, Skënderaj 20 deri 34 gradë Celsius, Pej 21 deri 31 gradë Celsius, Prishtinë 20 deri 34 gradë Celsius, Gjakov 22 deri 36 gradë Celsius, Malishev 22 deri 34 gradë Celsius, Gjilan 20 deri 33 gradë Celsius, Feriza 20 deri 34 gradë Celsius, Kaçanik 22 deri 33 gradë Celsius, Prizren 21 deri 33 gradë Celsius.